Është zorshme e për më tepër, duhet bërë 2 deri në 3 herë në javë. Hemodializa që zgjat deri në 4 orë i është mërzitur në ajin bublicës, i cili vuan nga dializa. Ky nuk do ta mendonte 2 herë transplantimin e veshkës nëse kjo lejohet në Kosovë. Me njëherë kisha pranue transplantin e veshkës. Nuk janë gjerpona, po këtë janë paskia, gushta janë. Lajmet e mira për të janë se ky lloj operacioni mund të bëhet në vend së shpejti. Në këtë mandat të fillojmë transplantimin e veshkave. Edhe ju jeni më të mirët që merrni me këtë. Vjetë si vjetë, deri tashti, 73 pacientë u referuan jashtë për transplantim pasi gjetën donator. Nëse një pacient transplantohet, atëra ata pacient kanë me funksionu normal, dhe më thonë kanë me punu, kanë me kriju familje, kanë me qenë ndjekjen e mjekut nefrolog. E njëta, beson forse që KUK, kë do t'a bëj me sukses. Transplanti realizohet për një grup mjek, shkirurg, urolog, anesteziolog dhe ekipa tjetër përbërëse, kurse ndjekja post-transplantit bëhet nga ne mjek nefrolog, që gjithsej jemi 12 mjek. Ata që kanë përvoja familjare rreth shëndetit të veshkave, tash u kushtojnë më shumë rëndësi. Bojmë analiza më të shpeshta, kreatinine, uri e këto janë primare. Në konferencën shkencore për ditën botërore të veshkës, u tha se smundjet e këti organi janë duke ushtuar kudo në botë. Në Kosovë, si pas klinicistve, rritja është rrëth 10%.